pyetje tjetër thotë, a lejohet të flitet brenda xhamisë? Tash këtu lejesa apo ndalesa e preferuara dhe, apo jo e preferuara, më thonë ka shumë problem kur e lejon ose e ndala. Në tash mundemi me folë sa e preferuar dhe sa nuk është e preferuar, mirë po ndales nuk ka katë ijen, do me thonë ndales të prerë, sepse xhamia nuk ndërtohet xhamia për vetëm se mu falë. Xhamia shfrytëzohet për të gjitha nevojat e jetës tonë. Për e mështë me ka shfrytëzu xhamin për mu falë, për me flete, për me majtë ligjerata, në njerë kanë organizu luftrat prej mrenda në xhamis, ato i kanë nda komandantet kështu me rath. Me thonë xhamia të ne, tash, në varet se si flet edhe për çka flet. Në qofse flitet për çështje të fesë, çështje probleme të moralit, xhamati, shkojnë ma herët, gjysorët, shemëll të marim, drej ka thirë në orat 12, mirë po grupe xhamatit në xhamin, apër qoshe ullën, 11 e gjysora. Edhe tash bisedojnë, e shqelojnë në një temë të islamin, në një problem, në një padrejtësi që nga nuk prish mund. Mirë po mu marë me gibet, më thashë theme, ma hajgare të palejuara, kjo është e ndaluar. Dhe me thonë, tu aj dalimi, ajo që është kajr, e lejum është me folë, për po se, kur fillon khatibi, për që e më ditën e gjumon me bajt hudbe, atëherë është e ndalume. Dhe me thonë, ndalume, se cila fjalë dhe fjalia është e ndalume, sepse duhet me ndëgju hoxën, jo, se hoxha, kush është hoxha, po fjalë që i thotë, duhet me ndëgju, se me siguri është pregatit një afe dhe ka që ka të regon bile ditën e gjumon. Ma di dhe që ndalojnë trektin brenda xhamisë, aja diçka tjetër, sepse nuk ka xhamia punë biznesi, nuk ka mjeparët e letë takimin, ajë takomin xhamin e Uhudit Dijon, takomin xhamin e shemëll e Sultan Muratit edhe Isabeut e me po biznes, kjo dhe më thonë ndalume se të largon nga adhurimi ndë Allah subhanu e tala. Më thonë bile, se e di, jam i sigur në shënë këtë punë, për nështë ta me ka, edhe aj që humë diqka në gjami, është të ndaluar të ngritët imamin në kam, edhe thotë, për shemë, e kujtë është kjo orë, e kujtë është kjo kulet, e kujtë është kjo unasë. Për nështë ta me ka thonë, aj që i cili atë që i ka humë për kërkon në gjami, isha Allah ku njerë se gjenë. Janë disa regula që edhe njerëzit pak musliman duhet me tjenë ma të edukum, atë, ma shumë bëntanë me pase, ma shumë vargje të sjelive të mira, se këtë njënë nuk nëmë jetë neve, mirë po, ne duhet me punu veprat mira që edhe ata pas nesh të kejnë që kam sëjnë prej neve dhe ta vazhdojnë rrugën e mirë dhe të drejtë. Këtë aspekt do me thonë e lejuara dhe e ndaluara, Zotë e lejon dhe cakton, për shemë, qëka e lejume dhe cakton qëka e ndalume, pas të e pengamejri alisa, mirë po do me thonë, në qëfse flitet për në një qështje të fejsë, për në një qështje shumë serioze, që nuk ka mundësi mu të aku me dika, për posë në gjami, është e lejuar. Për ndryshe, në qëfse nuk ka të boje me dhe një hajrë, me një punë të mirë, atër është e e ndaluar. Tash nuk kam me pika me presje këto, mirë po nën kuptohet kjo, ose nën kuptohet se ku është qëllimi. Nuk mundesh me folë, për shembull, tri takohen edhe flasin pazan. Për futboll, flasin për femna, flasin për ku e di unë, për çështje që nuk kanë të bëjnë me xhamin. Duhet me folë, për shembull, një djalë i ri është falë, tash nuk vjen në xhami. Edhe ti nuk mund me debatu, pse nuk vjen, çka ka problema. Mos është i sëmura, mund me veta për të mbrenda në gjami nuk prish mund. Mirë po me folë për qështje që nuk në takojnë neve, atër është o problem. Mos të ndaluar, mirë po prapë kjo ndalesa, halal dhe haram. Halal dhe haram e cakton vëtë zonë, ja mund me folë e ndalume, mirë po nuk të me thonë pëse o e ndalume dhe qënë gjenë. Ose nuk të me thonë pëse o e lejume është mirë me e bo. Jam disa punë halal, mirë po nuk të me thonë që është mirë me bo. Për shembull, sendviqin me hangë është halal, ama mua më ka hije me morë sendviqin me ketchup edhe tuk e ecë për udhe me hangë sendviq. A i pëse o lejume, nuk të me thonë që duke ecë në rrugë edhe kitë ketchup ma është. Edhe atë mindilin, atë marhamën e ke haru, ose palamën, e ke haru të shpia dhe jetë kitë ketchup, ose kitë me anesë. Nuk të me thonë këtë aspekt, nuk të me thonë që qka e lejuar, nuk të me thonë që duke me mu ba, dhe qka e ndaluar, nuk të me thonë që në gjenem, i kësha mësu vetën
edhe të gjithë muslimanë që ma pak muhabet në xhami e ma shumë adhurime dhe ibadet. Po, sa, përkaj, do më problemet e puna brenda xhamis, ka disa që kujdesen për pastërtin ose për rrymën, tash në momentin se dikush e bani si shkelet të ati ligjit që e ka vendosë dikush, fillon vërtet në xhami, çka po bën, pse i ka dritat, unë e paguaj, ju ashtu, ju kështu. Ja. Do më thonë, xhamit e tona i mërban xhamati dhe asë se si asë kush nuk ka drejt ta merë përsi për një punë matë madhe që matë vokën, për posë se ata njerëzit përshemë këshiltarë të xhamis, ata kanë caktu pastrues, dhe pastrues i ka drejt me folë, ama jo me e tepru. Ka drejt me folë, përshemë këta dritat, kur të ndizën, ka njeri që është i planifikuar, i caktuar për me ndezë dritat edhe si, ose me i fikë, me i shim dritat, ama jo, se cëlit, po shemë dhe klimat, të unë në gjami. Njëri donë, thë, i tjetëri thotë, jo, mu probleme, të është mi anisë, mu vetë, se cëli atë, ato klimat më brenda 2 orëve, prishëm. Më ka regullat që duhet me qënë vend, dhe ajtë që duhet me folë me një sjellje shumë mirë. Në që fëse, shef që dikujshë e ka gabu, duhet me shku mi thonë ati. Unë e mendoj që, ose, e len njerë të kalon, pastaj e thrasim, bisedim, atë që ka më puna, pse e ka ngritë zërin, se ka dikush nuk dëgjon, nuk dëgjon, edhe tashaj kur flet nuk e di se sa e ngritë zërin, edhe ajo mundet me qenë. O problem, ndo një loj së mundje që ne nuk e dip, a i thot valoj, une kur flas nuk e di sa flas edhe sa atë gjuhën tonë, sa bërtas. Edhe tash ne mund me fol, ama për tjerë të është ngritje e zërit, ama për mundë është normale. Ama dihet të ne që ka normale dhe që ka është jo normale. Por atë qka, se cili për nështë duhet cilët mirë, po se cilin gjami me gjemat. Pa marë prasi që është imam, khatip, ose këshiltar, ose pastrues i gjemisë.